Nuk e di për sa të nëherë duhet ta përsërisë që unë nuk njoh atë term frikë, se atë kum të kaluar që 15 vjeç kur kum dalë prej shtëpie, kështu që nuk është çështje frike, është çështje organizimi dhe është çështje e nevojës imediate dhe mbi gjithë ajo është edhe kërkesë dhe e mirëpritur edhe prej vetë qytetarëve që njerëzit një herë të bashkohen, të jenë bashkë për nisma që kanë interes për bashkët qytetarëve, kështu që nuk ka të bëjë me frikën, është çështje e kaluar. Zoti Xhaferi, ju po që jeni si udhëheqës edhe mbi kyrës si procesi zgjedhor, kohëve të fundit po shohim se si eksponent partive të ndryshme politike po atakojnë mediat dhe gazetarët, qoftë ato nga Shqipëria, Maqedonia, por edhe Kosova, si pjesë të cilat si mediume të cilat paguhen nga parti politike, por edhe pushteti. Si komentoni këtë zërë? Unë nuk di që mediumet paguhen nga partit politike. Njëherë ta pastrojmë. Unë nuk kam ashtu një uri dhe ligjet nuk parashojnë që nga partitë politike të paguhen mediumet. Çështja e marrëveshjeve për fushat mbi bazë të procesit zgjedhor është çështje marrëveshjesh për faktin që është e sankcionuar në kodin zgjedhor paraqitja në mediat dhe themi çmimore që i përcakton, ajo është çetë procedurë. Unë jam i tharja saj që çdo kush duhet të jetë i lirë në punën e vetë dhe përgjegjës për punën e vetë. Nuk e mbështes atakun ndaj cilit do qoftë gazetari apo mediumi, me cilin do qoftë ide apo filozofi e shkasës apo argumenti që mund shfrytëzohet. Nuk ka argument që mund shfrytëzohet element i forcë në kundërshtim në kuptimin e komunikimit me mediat. Ne mund të kemi mospajtime në veprim, në qëndrim, por ato janë çështje për relacionet tona, nuk kanë të bëjnë me aktin e argumentit të forcës kundrejt gazetarit. Kështu që gjykoj çdo akt përdorimit të forcës kundrejt mediumit, gazetarit, në veçantë gazetarët dhe gazetarët janë vend punëve, pse duhet me ataku dikush? Nuk është çështje e përgjegjësive, është çështje e procedurave. Për faktin që kodi zgjedhor dhe ligji për qeverin sankcionojnë për kufizimet. Ligji për qeverin flet për obligimin e dy nënshkrimeve në aktet për kacë. Dhe sankcionojnë që nëse nuk janë të dy nënshkrimet në një akt administrativ, pasojat apo efektet që i prodhon ai akt nuk ekzistojnë, do të thonë janë të pa ekzistueshme, inekzistente. Dhe për atë arsye në aspekt formal, qeveria bie vendim për të shfuqizuar një vendim të tillë vetëm me një nënshkrim, që t'i hapet rrugë procedurës shkallës dytë për të mund të veprohet. Shkalla e dytë është Komisioni Shtetëror Zgjedhor, sepse po ashtu ligji për qeverinë sankcionon që kontestet që i kanë ministri dhe zëvendës ministri shtes, në kuptimin e nënshkrimit mos nënshkrimit, i kanë procedurat e përshkruame në ligj. Në afat për 24 orëve duhet të deklarohet zëvendës ministri se i pranushëm apo nuk është i pranushëm akti. Dhe atë kontekst e zgjedh Komisioni Shtetëror Zgjedhor. Palët që nuk janë pajtueshme me qëndrimin e Komisionit Shtetëror Zgjedhor kanë të drejtë ligjore që të ngrenë procedurë para gjyqit administrativ. Dhe kjo procedurë ka rrjedh në rast dhe çdo mend që vendimet e gjyqit nuk komentohen ato zbatohen. Dhe zbatohen, mënyra për të zbatuar vendimi i gjyqit është me akt për çfuqizimin e vendimeve paraprake. Dhe çdo mend që nesër dhe propozohet qeverisë që të miraton akt për çfuqizimin në fakt shpalljen inekzistente të atyre akteve, se ajo është vetëm një mënyrë juridike që mund të zgjidhet këtë çështje, do të thonë, është e paqetërsueshme të respektohet një procedurë. Se mos me vënë në gjyqin, a ka drejt zaventi, a ka drejt ministri. Procedurat janë përshkruar me ligj dhe zbatohen procedurat. S'ka kurfar problemi në atë drejtim. Dhe nuk ka vend për përgjegjësi. Programi zgjedhor 2020-2024
De școli deri Reciț. De școli deri Reciț. Deri Reciț de școli. Pompit în mult prăbădăi, nu chiam prăfați sus și bădăi sus. Pa vi un garadă, chiam cu ministru, nu chiam prăfați sus și bădăi sus, pleas nemen bădăi sus. Dar pitni... Vole për qëtër sen pak ma herët. Për programin zjedor nuk e përfaqësojmë.